Për shëndetjem, mirë se erdhët sërish në kanalin tim dhe sot do të kemi një haul. Shikoni, e kam nisur videon me shumë pozitivitet, sepse mendoj që kur unë jam pozitive, ja u transmitoj edhe juve atë pozitivitetin, sa do i vogël që mund tjetë, që t'ju transmitoj edhe juve pak pozitivitet, po bëj edhe vetë kështu pak si. Okej, futemi tek videoja. Kjo është qesja e hapur nga produktet Pretty Little Thing. Dhe të ky haul kam një pal pantalona që i kam veshur, sepse nuk më pritej të bëja video dhe janë shumë të bukura, kështu që po ja u tregoj direkt. Po shikoni, akoma nuk ja kam hequr këto të etikete, se i kam veshur vetëm një herë. Janë këto pantalonat e zeza që ju më keni pyetur pa fund se ku i kam bler, na dërgo linkun e të tjera. Nuk e di nëse janë akoma gjendje tek website-i Pretty Little Thing, sepse duke qenë se unë i mora me ulje, mbaron. Edhe ju, në momentin që shikoni diçka që është me ulje, që është shumë e lirë, nxitoni që ta blini sepse mbarojnë shumë shpejt. Pantallonat janë të gëmuara dhe janë ngjyrë kështu si e zezë ose po, mund ta themi e zezë dhe ka komplet këtë pjesën e këtyre të gelave të bardhë që jep një tjetër fytyrë jeansit. Më pëlqen shumë sepse nuk duken fikse vetëm si jeanse. Duken edhe si pantallona të zeza që mund t'i vishni edhe me gjëra shumë klasike, kështu që këto që i kam provuar do ju jap një notën më të mirë që mund të ekzistoj, sepse janë shumë të rehatshme, e ndjerin trupin super super dhe ju e keni parë. Ta ngre pak bluzën që ta shikoni. Shikoni, rrin super, e tregoj trupin super. Ta vendos pak këmishën kështu. Dhe shikoni, për shembull, edhe me një këmishë kështu veshje serioze, pra pantallona ngjajnë shumë bukur, po edhe nëse do t'i veshin me një diçka më të shkurtër, pak më modern, prap shumë bukur. Dhe siç e shikoni, kjo e qepura këtu me ngjyrë të bardhë i jep një tjetër pamje. Kështu që pantallonave do t'i jap një vjet me yll në ball. Nuk do mungojnë këpucët e mia të dashura. Tani të bëj një porosi dhe mos blej një palë këpuc, nuk ndodh, jo. Të shikon që pra kam këtu. Kjo gjyra do më marrë shpirtin. Ja një palë shapka me ta katrore të madhe. Kjo është ta mamë ku boji, do me thënë. Janë kështu kamosh, nëse mund të quajnë, si materiali. Dhe kjo gjyra është shumë e bukur. Edhe i shpresoj që t'jen rehat, kështu që po i vesh dhe më kombinokan edhe me këmishën sot. Okej, let ti, bën prov. Okej, ja ku janë edhe shapkat. Atëherë janë shumë të bukura për t'i parë në këmë, por njerës më besoni, nuk jam fare të rahatshme për t'u veshur. Absolutisht fare, nuk e di pse, këto ripat këtu janë shumë të lirë edhe të bije nga këmba, se nuk e di, shikoni. Nëse nuk e keni të futur mirë këmbën, është kështu. Si mund të ecësh me një palë taka kaq të larta kur ty të lëviz në këmbë, domethënë nuk e di. Kështu që këto sandale, nëse ju pëlqen dhe shikoni në website, mos i blini, nuk janë të rehatshme dhe siç ja u thash, ka një diferencë shumë të madhe të pjesës kur është thembra dhe gishta dhe këmba rri kështu. Kështu që nuk janë të rehatshme. Pastaj nëse doni t'i keni për një foto ose për një vetëm për një kombinim ku nuk duhet të ecni shumë, okay, nuk është se nuk do ja u sugjeroja, por nëse i doni që vërtet të ndiheni rahat, nuk bëjnë. Nëse ju kujtohet të videoja e parë, ju thashë që ta blej një bluzë për ta kombinuar me pantallonat e bardha, por nuk e gjeja. Kështu që ja ku është tani. Është një bluzë kështu super i thjeshtë. Shikoni. Që ju mund ta vishni me pantallona me belë të lartë. Prit këtu është këtu, se më duket kështu, edhe është pak si i varur, me pantallona me belë të lartë, të bardha, të zeza, çfarë do lloj ngjyre, ose mund ta vishni për shembull edhe në plazh me një fund, edhe aty bën, ose mund ta vishni ndoshta edhe si rroba banje. Nuk jam e sigur, gjithsesi unë e kam marrë për ta kombinuar pantallona të bardha dhe me një palë pantallona të bardha të gjëra që kam. E mirë, ja kam futur pak kot me këtë topin, që nga shumë i vogël. Këtë top do t'a vishja vetëm në ambjente plazhi, ose do t'a vishja për shumë në momentin që
Kam veshur këtë, kam veshur një palë pantallona të gjata të lirshme, siç e thash, ose edhe të ngushta dhe do t'i hidhja edhe një tip xhakete sipër. Vetëm në këtë lloj mënyre. Përndryshe është shumë lakurik, është shumë shumë i vogël. Domethënë, nëse do kisha edhe një palë pantallona, domethënë ku e di unë një palë pantallona të gjata, jo kështu të shkurtra, edhe do ta vishja kështu me një xhaketë, atëherë po do ta vishja. Por që ta vesh këtë kështu hapur fare me krahat jashtë është shumë shumë e vogël për mua, kështu që nuk e di nëse ja kam futur kod, nëse do e vë në përdorim këtë pjesë topi që është kështu thjesht si një shirit. Por ngelet për të parë, në momentin që do e mendoj si ta bëj një kombinim, do ta bëj pse jo dhe do t'ja u tregoj edhe juve. Për momentin, thumbs down. Shkojmë te produkti tjetër. Një produkt në pika. Duhet të jetë në një fustan, besoj. E shikoj. Okej, është një fustan. Në foto nuk mendova që do ishte kaq i gjatë, shikoni. Okej, është nga para po nga mbrapa kjo? Okej, kjo është nga mbrapa. Njerëz më falni, jam pak e emocionuar që kam bler gjithë këto gjëra. Është me krah të gjatë. Ka këto dy lidhset këtu që lidhen këtu me njëra tjetrën. Copa është shumë e plot. Dhe ka dhe një të qarë këtu. Ah, këtu anash. Qëse si nuk mund t'ja o tregoj këtu, ju po e shikoni në foto, do t'a komentoj kur t'a kem në trup. Shpresoj që të më bëj masën e pas kam marrë 4, extra extra small, kështu që duhet të më ri për trupin. Nëse nuk më ri dhe kjo për trupin, nuk ka masë më të vokën. Kështu që do heq dorë nga fustanet si ky. Le ta provojmë dhe të shpresojmë që do mri mirë. Okej, ja dhe fustani. Atëherë në pamje të parë nuk ka gjë për t'sharë. Shikoni, ri i bukur, i pozitë për trupin. Por mund ta them pa frikë që ky është një ndër gjërat më të vështira që kam veshur. Tani e kuptoj që fustani duhet të rri pas trupit dhe është elastik, por nëse është kështu, pse nuk i bën një zinxhir? Kuptoj që ta heqesh dhe ta veshësh më komplet. Fustani nuk kishte zinxhir, ose nuk e gjeta unë. Nuk e di, unë nuk shikoj asnjë zinxhir. Përveç kësaj, pastaj është shumë i bukur, por ndoshta është dhe faji im, unë kam marr masën extra extra small, kështu që pjesa tjetër pastaj është shumë elegant, mund ta vish një edhe nëpër festa familjare dhe unë do preferoja që këtë gjën këtu mos t'ia bëja fare. Tja përsi, jo, e bukën gjaka dhe kjo. Kështu që, okej, okay, nuk jam e mendimit nëse du të mbaj këshu apo të lëshuar, por më shkruani ju mendimin tuaj, për çmimin që ishte, ka prap një super okej, okay, nëse do kisha pik, do t'i jepja një 8 nga 10. Si të duket? Shumë bukë. Të që? Êshtë shumë i vogët. Qfar? Lepta! Ha? Lepta! Pse? A zojnë i bëra shumë fëmijë? Ta provoj këtë fustanin tjetër. Oh! Oh, vizla! Ma e lishtë një shgë kohë, abë. A më pesë, so? A e të më në super hajë pesë. Se? A të më në super hajë pesë. Weil du alles kannst und weil du alles gut machst und weil ich dich liebe. Und woher weißt du das, dass ich alles gut mache? Also was nicht? Ja, das hast du die Sachen gut gemacht, die du so gemacht hast. Trëna vila të bardhë që janë të preferuarit e mi. No ein! Merry Christmas! Ich hatte kein anderes Papier. So, was ist jetzt falsch, ja? Falsch. Ja, das musst du auch noch mal machen. Okay. Da habe ich ein Messer. Ah, gosh, der Ben. Stefanie Brown sehen. Ich weiß nicht. Das verkehrt, oder? Sehr, wie schön!
mal. Danke. Danke, hab ich dir gesehen. Und mir gefallen, oder? Hä? Wie viel Zeit? Schon der Bucke. Wie viel Zeit schon? Mhm. Schon. Aber du kannst sie tauschen. Ich hab den Baum noch, wenn du möchtest. Nein, mir gefällt. Nein, und ich habe so solche schon nicht. Bin ich jetzt sexy? Mhm. Danke sehr. Bitte schön, Süße. Ich wollte dir eine kleine Freude machen. Ja, ich hab's sehr. Më ka bërë për vete, e shikoni, parësye. Se dhurata kështu për shumë Valentina për ta lidhje bëjnë të gjithë, po kur ta bëjnë parësye është më e bukur, kështu që... Ja, që gjithsesi ti lem këto, të shkojmë tek veshja tjetër. Produkti tjetër, sërish një... Fustan kështu e master, që quen këto që kanë kështu ti printesh. Është me gjuzë golfi. Ka këtë pjesën këtu që është komplet si e thurur. Mëngët i ka shikoni sa të lezeshme që mund të bësh një fjongë shumë të bukur aty. Unë nuk e dikush dhe ma bësh fjongë në mua, se Stefani nuk merë pesh të fjongët. Dhe është gjatë mjaftueshëm. Unë e zgjodha këtë fustan sepse mu duk shumë vajzeror. Nëse do t'a vishja me një palë sandali, dhe është një fustan që mund t'a vishni edhe gjatë pranverës ose edhe në fillim të verës, se copa shumë e letë. Dhe ja ku është fustani, si që o thashë, gjatësia është normale, dhe duke shumë vajzëror, pra shumë i fisëm si fustan, dhe kjo gjusë golfi këtu më jeba të idene atyre fustaneve aziatikë, me geshat, e më thethash, nuk ka lidhje ndoshta me ato geshat, por në kokën ti më bëhet kjo lidhje. Fustani ishte shumë i thjeshtë për të veshur, se ka një zinxhir që fillon këtu, edhe mbaron këtu poshtë, dhe mund të avishe komplet që nga poshtë. Dhe pastaj pjesa e kësaj thurjes këtu, si që o thash, nuk ju tregon asgjë, përveç se je fustani një tjetër pamje. Shikoni, çfarë mund të më thoni për këtë fustan? Unë këtu mund t'a vesh edhe në punë, është gjatësia normale, është shumë i bukur dhe unë mendoj që edhe më shkon. Ju si mendoni? Më shkruani poshtë që mendoni. Këtu kam një gjë të bardhë, le ta quajmë. Dhe është një këmish, fustan, duke qënë se tani, për momentin, po më hynë në qef që janë këto këmisha që kombinohen me një triko këshu si të thurur, si për, je lek, dhe po jele kisha po nuk kisha fustan, kështu që shkova për këtë fustanin edhe pse mendoj që ky fustanin nuk mund të vishet me ato jelekët se nuk ka jak, por mu duk interesant kjo pjesa. E keni parasysh këto fustanet që janë super të gjëra edhe që vishen në verë edhe mund të bëni dhe foto shumë të bukura dhe më pëlqeu dhe pjesa e jakës, shikoni? Është kështu katrore. Do me thënë është fix këto fustanet që ishin në modë, nuk e di nëse janë këtë vitë, se unë nuk e si shumë e modën, unë ble që farë më pëlqenë dhe si mund të astiloj me mëndjen time. Nuk e di që farë mëndim keni ju. Unë e kam veshur me një parë kështu sandale kafe, e mendoa se mund të shkonte. E vesha me këto të sheshtat, normalisht fustani vjen kështu i gjërë, si që thash. Është pak i të i dukshëm, nuk e di nëse arini... është gogjaj të i dukshëm, nuk e di nëse duket nga kamera. Nuk e di nëse në gjam bukur kështu, apo t'i vendos një rip. Duke qënë se kam sandalet kafe, ta përvoj këtë ripin kafe një herë. Dhe pasaj ju më thoni dhe mendimin tuaj, si mendoni t'a veshme me një rip, apo pa rip. Shikoni? Mua parim më pëlqenë gogja, se është i lirëshëm, është fiksa i fustani pa komplekse, kurse me rip bëjt pak më qik më klasën, qik më pas trupin, qik më finë.
Nu că di, eu mă thau nimeni dimintiu, tu ai gjithë se si unu ke kam pasur as njerë një fustan si kuj ka shtë gjërë, dhe tani që e kam veshur, me ndoj që pse jo, në të ardhme mund të jetë një stil që mund të apërdojë shumë më tepër. Kështu që faleminderit për ti Little Think, për çmimin dhe për idenë e fustanit që zgjodha, nuk e di nëse më shkon apo jo, këtë mund të ma shkruani dhe ju në koment. Unë mendoj që është një zgjedhje shumë e mirë dhe ngjyra e bardhë është super. Tani, për sa i përket të brendshmeve, normalisht që me çdo të bardhë duhen të brendshme të përshtatshme, që janë këto ngjyrë mishi ose silikoni, kështu që përveç asaj pjese, çdo gjë është okay. Super. Produkti tjetër unë e kam shpaketuar sepse këtë video që po e xhiroj është xhiruar rreth 2 javë pasi më ka ardhur porosia dhe nuk doja që të më prishte ai produkt, duke qenë se ishte shumë i madh dhe ky është produkti tjetër, një palto kaq e bukur. Shikojeni, unë kam marrë masën 4, që edhe kjo është extra extra small dhe më rri super në trup. Njerëz, nuk di se si t'ja u tregoj kjo palto. Ka astar, ka të gjitha ato pjesët e duhura ose përbërësit e duhura të një palto e shumë të shtrenjt. Ja shikoni se si mëri në trup. Ta ullë pa kamerën që të ma shikoni të mamë se deri ku më vjenë. Shikoni, është një palto super e plot. Qëfar më pëlqeo këtu është që nuk ka kapele, se shumica e këtyre pelushave kanë kapele dhe janë si më sportiv. Kjo është pak më klasike dhe pak kështu si zonjë rënd, kuptoni? Kam pasaj dhe një kapele kështu që kur të vishën të mamës, se tani jam e pantalonat shkurtra, ta vendos edhe këtë dhe më thoni ju mua. Çfarë mund t'i thoni kësaj veshje, është shumë e bukur dhe duket kaq e shtrenjt. Pretty Little Thing, përsa e përket kësaj palto, nuk di si të falenderoj që me kaq pak lehtë më bëre të kem një palto kaq të bukur. Super. Pak nga pak po shkojmë te produktet e fundit. Jo. Mos kam marruar edhe një kuti pa hapur për shembull? Jo, nuk ka. Ja ta shkoj këtë. Atë është që init. Okej, si duket, ka që kisha porositur, kjo është i para fundit. Është një fustan që në foto duke shumë seksi. Dhe shumë seksi duket edhe këtu. Wow! Okej, okej, girl! Shikoni, është komplet me këtë pjesën që vjen këshu si e mbledhër për trupi dhe është me leopard printe, nëse nuk ga boj, apo e futako. Pasaj do filloj një edhe të më talni. Nuk e di. O ja, leopardi së shka që kaf? Nejse, harojni pjesën e leopardit. Këtu të pjesa e gjoksit i ka këshu si të formuar, që ko ka një tel këtu, që të të rrita ma këto të mija të po, hajde. Dhe më pëlqejnë ka shumë më nga që ka një satë lezeqën që janë të bukre. Dhe gjatësia vjen normale, besoj, dhe besoj që ju që keni ndonjë defekt të trupit me një fustan si ky do t'i fsheni të gjitha, sepse këto palat nuk e tregojnë fix trupin linear, pra tregojnë trupin bukur, por mund të fshejnë edhe disa jo korrektësi që mund të një. Ka zinxhirin këtu anash për ta veshur më kollaj dhe nuk dua të flas më shumë, le ta provojmë. Ja dhe fustani. Shikoni, është fiksi në foto. Unë në fakt tani e kam veshur pa recipeta, edhe nuk duket gjë, po normale që mund t'i vendos një edhe recipeta të poshtë, edhe ndoshta të duket më në formë këtu. Mua zakonisht më pëlqen edhe kështu, nuk dua që të dukem që wow, kam një gjoks të vogël dhe t'i bëj të mdhenj. Jo, jam e lumtur me këtë që jam, kështu që fustani është shumë i bukur. Nuk ishte fare e vështirë që ta vishe dhe tregon format shumë lezetshëm. Kështu që si mendoni ju, unë nuk e kam një fustan të tillë dhe shikoni edhe kur ecën nuk ngrihet absolutisht fare. Mund ta veshni normalisht tek orët e pasdites se është pak fustan fancy. Por mendoj që mund ta kombinoni shumë mirë edhe me një palë nga këto këpucët që janë moderne, që janë tip kambalesh të vogla, edhe me qafë, këpucë me qafë, edhe prapë do ngjani një kombinim shumë i bukur. U
Mundet të jap një 10 sepse nuk kam asnjë lloj gjëje çfarë të shajti bustani, më pëlqen copa, më pëlqen sirri, më pëlqen pjesa këtu, ti vendosim ndonjë vazhde të lezeshme, një par sandalka ose këto këpucën me qafë që ju thash, edhe jeni gati për të ndalë. Produkti i fundit për këtë porosi është ky diçka kaq e vogël. Është një top, sikur tani. Shikoni. Është një top kështu i voçkël, i bukur. Shkova për këtë top sepse kam parë dhe një par pantallona në një website tjetër që ishin e njëjta ngjyrë, por kështu komplet të gjëra të lirshme dhe mendova që të kem këtë topin, ti bleh dhe ato edhe ç'të të them më motor. Kështu që nuk po e komentoj më shumë, kam marrë masë më të vogël, është i elastik, nuk ka ndonjë zinxhir, pra do ju rishtrënguar pas trupit që mos ju bjerë, dhe le ta provojmë. Dhe ja ku është topi, ta ulë pa kamerë. Këtu është kjo pjesa, do më thënë nëse shikoni të veshur këshu, jo jam komplet e shkalafitur, por nëse do t'a vishni si që ta është mendimin tim me ato pantalona të gjata edhe të gjëra, do kryoni një look shumë të bukur dhe shumë modern. Në fakt është një ngjyrë që unë nuk e kisha fare në garderob dhe është vetëm një produkt që kam në këtë ngjyrë, besoj, po, kjo është shumë jeshit për shumë. Okay. Është i vetëm kështu që do më mendoj me çfarë ta kombinoj. Në të ardhmen do vin disa video që do t'ju jap disa ide kombinimi ose disa ide që un kam në kokë. Ju mund t'i merrni si ide, mund të mos t'i merrni, ndoshta jo duken dhe shumë pa lidhje. Kjo është e drejta juaj. Busti nuk ka asnjë lloj shanse që të bjerë poshtë dhe nuk ishte e vështirë kur e vesha sepse është shumë elastike dhe qëndron. Madje më bën të dukem sikur kam edhe një çikjok. Që, okej, okay, për atë të smirë që ishte, për atë që unë kam në mëndje, për atë që pash në foto, është fix, kështu që unë do t'i jap pikët maksimale, 10 nga 10, shumë mirë, thumbs up. Kjo pra ishte videoja edhe për sot. Pretty Little Thing, dihet që është një ndër website-et që unë vlej vazhdimisht, ju e keni kuptuar, dhe më pëlqen shumë, sepse edhe pasi... Anglia doli nga BE, transportit e Pretty Little Thing ka ngelur njësoj. Ndryshe nga Everything 5 Pounds, që tani e kam bërë transportin 20-30 euro, gjë që mua më vjen keq sepse ai ishte website-i im i preferuar dhe nuk do blej më. Por Pretty Little Thing ka qëndruar ashtu, korrekte me klientët, nuk të pëlqen produktet, mund t'i kthesh, mund të marrësh lekën, mund t'i ndërrosh, është e drejta juaj. Unë do ja ulej linqet e produkteve që akoma i gjeta në website në momentin që do e publikoj videon, këtu në përshkrimin poshtë. Por nëse nuk i le do të gjitha linqet, pra nëse nuk i gjej, ju keni një mori zgjedhjesh në Pretty Little Thing dhe mjafton që të bëni zgjedhjet tuaja, të shikoni ato që ju përshtaten edhe me buxhetin tuaj dhe keni sa të duar sepse ka një mori fustanesh, bluza, çdo lloj gjëje të mundshme të Pretty Little Thing. Shpresoj që t'ju kem ndihmuar me këtë video dhe t'ju kem dhënë edhe një ide më të afër se si duken produktet e Pretty Little Thing në realitet dhe si duken ato në foto. Kështu që nëse ju pëlqen Pretty Little Thing, unë ja sugjeroj dhe go for it. Ju puth, dhe ju uroj t'ja kaloni sa më bukur. Ciao.